Agrobiznes ndalet në Verona në Marmomat, panajirin më të rëndësishëm botëror që i dedikohet të gjithë zinxhirit të prodhimit të gurit, nga guroret tek produkti i përpunuar, nga teknologjitë e avancuara e deri tek makineri dhe pajisjet. Mes një konkurencë të madhe nga i gjithë bota, qëndron krenare kompania me vendodhje në Vlorë e nxjerrjes dhe përpunimit të mermerit Stone Albania. Agrobiznes ndalet tek Stone Albania, një nga kompanitë lider në fushën e nxjerrjes dhe përpunimit të mermerit. Kjo kompani ka kthyer në traditë që të marr pjesë në panajirin më të rëndësishëm në fushën e mermerit, Marmomak, duke bërë kështu të njohur ndërkombëtarisht e sot fal bashkëpunimeve të ndryshme gëzon projekte dhe kontrata në të gjithë botën, duke e bërë mermerin shqiptar mjaft të njohur. Përfaqësues të kompanisë tonë se prezenca në evente kaq të mëdha i jep mundësi të shumta. Marmomak është nga panajirët më të mëdhenj botëror në fushën e mermerit dhe këtu gjenden firmat më të mëdha dhe më prestigjioze në prodhimin dhe në përpunimin e mermerit. Dhe për ne ka qenë si një katapult nga fillimi kur jemi prezantuar fillimisht dhe deri në ditët e sotme. Me fjalë është një mundësi shumë e mirë në këtë lloj biznesi që ne operojmë. Investitorët e huaj kanë parë nga afër produktin dhe menjëherë kanë nisur porositë për mermerin nga Stone Albania. Duke qenë se në këtë panajir të jepet mundësia që të kesh marrëdhënie drejt për së drejtë me klientin dhe porosinë e merr drejt për së drejtë nga klienti, mendoj se kanë arritur diku te 20% më shumë fitimet gjatë periudhave të mëparshme. Interesi besoj ka qenë më i lartë. Po, interesi ka qenë shumë i lartë, duke marrë parasysh se ndërtimi në botë nuk ndalon asnjëherë dhe është gjithmonë duke përparuar. Kemi pasur dhe fatin e mirë që kemi pasur materialin të një cilësie shumë të mirë dhe që është përqafuar nga klientët dhe ka pasur një sukses shumë të madh. Arta e shpërndarjes së mermerit Stone Albania është e gjerë në të gjithë botën. Për momentin po punojmë shumë do me thënë 10% të sasis, ne po eksportojmë drejt Kinës. Të mermerit, drejt Italis, eksportojmë, kemi disa Greqin, në Kanada kemi pas disa projekte, kemi pas projekte në Abu Dhabi, po thuaj se në gjithë botën. Për çfarë përdoret, kryesisht? Gjenë përdorim të gjërë në ndërtese nga më ndryshmet, të? Po, mund të përdoret për hotel, mund të përdoret ushtrime për vila, mermeri përdoret për çdo gjë. Vetë mermeri është një pjesë arti. Cilësia e produkteve nga Stone Albania është e garantuar. Vula e cilësisë dhe e garancisë nga Stone Albania. Në fushën e mermerit janë disa laboratore të certifikuara europiane, të cilat japin të gjitha të dhëna teknike të materialit dhe kjo ne sigurisht kemi bërë analiza të materialeve dhe na ka ndalë një rezultat shumë të mirë dhe kjo na jep dhe ne sigurinë që çfarë i ofrojmë klientit. Miltiano Kapa i na flet për llojet e mermerit që gëzon kompania që ai drejton. Të gjitha produktet të cilat ne kemi këtu janë të gjitha produktet made in Albania. Ne nuk ekspozojmë asnjë produkt të cili nuk është produkt shqiptar. Atëherë ky është një gur gulqeror i mermerizuar në gjuhën tonë dhe emri i tij është Imperial Fantastic. Kemi të produktin tjerë, ky është një produkt i ri në fushën e mermerit. Pse i ri? Çfarë dallon? Sepse puna në këtë material, në këtë gurore sapo ka filluar. Ka 2 muaj që është hapur si gurore dhe shpresojmë që të ketë një sukses në këtë. Përdoren për ndërtime të ndryshme? Po, për ndërtime të ndryshme, po për shkallë, për çdo lloj gjëje. Varet edhe nga koncepti i arkitektit. Ndërkohë kemi edhe të tjerë. Atëherë ky është Çeporet. Është një produkt në gjuhën tonë, është konglomerat, quhet konglomerat si përbërje. Është një material që vjen nga zona e Korçës. Ky Çepo Grey dhe ky kanë pothuajse të njëjtën strukturë, por thjesht ndryshon vetëm ngjyra dhe vjen nga zona e Durrelit. Kto preferohen? Po. Kto preferohen, nëse shikon ky është një këto të tre janë të njëjtat materiale, por kanë teksturën e kanë të ndryshme.
dhe përdore në bazë të porosive në shesh, shtrime sheshi. E njëta gjë është edhe njëta, në to? Ndërkohë vëndet si preferojnë, për shumë nëse i ndajmë si kultura të shteteve të ndryshme, qëfar kërkojnë më shumë? Faktikisht, gjyrat e hapura preferojnë më shumë nga shtete si Italia, nga Kina, Greqia e preferojnë gjyrat e hapura. Gjyrat e zëna preferojnë më shumë nga vëndet e ftohta. Kemi dhe këtu modelet të tjera? Kemi dhe modelet këtu. Ky është Imperial White. Ky është nga modelet më të kërkuara në tregun kinez. Është nga materialet më... Po, çfarë e bën kaq të kërkuar? E bën, përveç se cilësisë, e bën edhe pamja që ka. Ka një pamje shumë... Shumë tërheqëse. Duket sikur është e paqët dhe t'jep qetësi. Tradita vazhdon, Stone Albania është një biznes që po drejtohet edhe nga Brezili. Këtë kompani e ka themeluar babai dhe xhaxhai im, dhe ne jemi rritur me këtë frymën e punës së mermerit, me këtë pjesën e që gjatë gjithë kohës kemi qenë në punë, e kemi parë punën nga afër që të vegjël, dhe kur erdhi momenti që duhet të zgjidhnim karrierën e jetë, dukej shumë normale që të vazhdonim biznesin familjar, sepse dhe frymën e kishim të marrë domethënë nga familja. Prania e Stone Albania në një panajir kaq të madh duket se ka zhdukur edhe paragjykimet për Shqipërinë. Shqipëria 15 vitet e fundit ka pasur një lloj stigmate nga klientët e huaj që nuk është se bëhet punë. Kjo ka qenë ndoshta për shkak të eksperiencave që kishin ose për shkak të fjalëve që thuheshin për neve dhe me këtë pjesëmarrje në panajir kemi mundur që ta thyejmë pak atë stigmatën e keqe për Shqipërinë. Dhe me kalimin e viteve ka shumë klientë që duan ta vizitojnë, të vinë vetë ta shikojnë nga afër fabrikën, kavat ku ndodhen, të shikojnë procesin e prodhimit, transportin. Përsa më përpara trëmbeshin ose mendonin që nuk vehet në Shqipëri, nuk vizitohet. Dhe materialin tonë e blinin në Greqi ose në Itali ose në vend të rrethrotull, por asnjëherë direkt. Kapacitetet prodhuese janë të larta, por sërish kërkesa është më e madhe se oferta. Ne e masim në tre format të ndryshme, e masim në formë bloku, në formë gjysmë të prerë dhe të prerë. Në formën e bllokut ne kemi kapacitet në vit për afër 15.000 metro kub kur. Kemi në formën e lastrave kapaciteti maksimal është tek 200.000 metra katror, ndërsa për të prera ulet tek 50 ose 60.000 metra katror. Gjithmonë duke kërkuar që tek pjesa e prerë të jetë sasia shumë herë më e lartë se sa çka qenë në vitet në vijim. Momentalisht ne jemi në një pikë që sado që kemi goxha nga teknologjia e fundit, nuk arrim dot që të plotësojmë të gjitha kërkesat që ka tregu, sepse kur përpiqesh që të mbash një standard sa më të lartë, normalisht duhet të ulësh edhe pak ritmin e punës në mënyrë që ti atë shëndetësir ta kesh gjithmonë në gjendjen më perfekte të saj. Gjatë ditëve të panajirit është parë interes i lartë. Disa nga klientat tanë më të mëdhenj janë pjesa e Kinës, pjesa e Izraelit, që sado që ne kemi klient atje ka gjithmonë më shumë të rinj që duan t'i bashkojnë kësaj pjesës së tregtisë. Kemi me Turqinë, kemi normalisht me Italinë, duke që se jemi këtu. Ka Amerikë, gjë që nuk para ndodhë, sidomos tek pjesë e Shqipërisë. Ka goxha kompani amerikane që kërkojnë materialin tonë për tregun e tyre. Projektet realizuara nga Stone Albania kanë lënë gjurmë. Disa nga projektet që ne kemi bërë, që janë dhe goxha të mëdhenjë, është bulevardi në Florë, kemi bërë pjesën e bulevardit Beratit, kemi bërë në Lushnje, kemi bërë tek sheshi Skënderbeu në Tiranë, kemi bërë një pjesë të sheshit Skënderbeu sepse ishte projekt që do merreshin mermere nga të gjitha pikat e Shqipërisë. Tek projektet private ne po punojmë me disa vila në Shqipëri, ka vila që janë private në Tiranë apo këthe nga pjesa e jugut